Blerjen e votës do të them. Po, po. Të dhe gjitha partitë e bëjnë këtë punë. Po. Po më kanë ardhur tani që ka pa filluar fushata dhe më kanë thënë që dua votat për filanin. Më kanë ardhur me mbledh si i thonin fjale. Po. Edhe unë i thash, më premtuan për vende pune, zdua vende pune, unë zdua thash unë jam 7 veta në familje dhe dua... Dua ashtu 1 milion për frym. Jo, tha nuk bëhe, tha nuk bëhe t'i ki, thash. Do me thënë të gjitha partit e kanë këtë mua betë, dhe vosë. Po pse i the 1 milion për frym, nuk të duk pak shumë? Po më duk se ka të vi vota i kam bolë për sesin e mjellë, dhe dhonë. Ta vi votat e tjera. Po të ka... Të ka nardur, do me thënë, në? E më ka nardur. E shërt. Nuk... Dhe nuk po thema tira parti, po më kanë ardhur. E guptoj. 1 milion, 1 milion për frym nuk i jepte, a? E, nuk i jepte, jo. Okej. Mirë, të falenderoj.